Mi mbrëma të ndëruar miq dhe mbi se keni ardhur në këtë të mërkur të bukur. Mi mbrëma. Të mërkurat e sjariqeve të mëdha. Dhe ku mund të ndodhë vetë përveç se një ditë të mërkur, ku drejtohet me dashuri dhe thjeshtësi nga mua Jeffrey dhe Agroni. Në këtë ditë të bukur ku mbar opinioni ynë publik, Shqipëria mori sjariqin e madh të rritjes së rrogave. Po të mërzisi dashumi që ka raste në jetë kur njeriu e kap një lloj dallge ose kur njeriu kalon 60 vjeç e kap një lloj dalldije. Edhe jetojmë në një kohë ndryshimi është të mëdha dhe marsi është dhe periuda kur ndrohen stinët, pranvera, ndryshimi i gjakut. Jeffrey-n e ka kapur ndryshimi i gjakut. Nuk i shkon deri në kokë. Po a folë të arë në të në qaj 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 pa leri tani, dhe i ka thënë me ko tani më tregonë dhe qatë të në bën propagandë për Edi Ramëna. Të marrin masa njëzit, masa, të ikin boni. Jo, Gjefri, si të ikin? Të ikin nga Shqipëria. Po pse qarë lajmi është? Po kur 900 euro një rogë këtu? 900 euro? Po rjetë këtu më? 900 euro paga mesatare këtu? Po, pra kam me 400, s'po e mbushim do të menjen. Te ikri. Ama mos ia fut kot fare. Po, dëgjoj mos apo. Ore me 900 euro, seriozisht e kemi 900 euro paga mesatare. Euro, euro që ta marrin vesh. Edhe edhe ata që janë në Greqi. Greqi të kthehen, u do. Ku të kemi 900 euro? Të vino. Kemi. Do të ikin me ata në Greqi. Një plan shumë ambicioz, por njëkohësisht edhe mjaftueshëm të arsyeshëm për një rritje pagash e cila synon të mundësoj ngritjen në harkun e këtyre dy viteve, pra të 2023-2024 të Shqipërisë në nivelin e lartë të rajonit. Dhe faktikisht synon të realizoj një target të një page mesatare prej 900 eurosh. Dhe do të bëjmë një rritje pagash historike në kuptimin e vërtet fjalës. Po, çfarë do më? Mundi më fal. Kë do marr? Mos më po merr vllaj ore. A vllaj greq? A merr aty. A papi. Lefteri më fal. Ti ne. Kallash. Çore? Kall. Po ku e morë vesh ti? 900 euro. Si ore? Mirë, mirë, se të marrë për pak, mirë, se flasim, hajtë. Qa bëhet këshumë? Që nga hapur nami, që të bëhet droga mesatare 900 euro, janë shkullur gjithë shqiptarët nga Greqia dhe vinë në Shqipëri. 900 euro droga mesatare, qa bëhet këshumë? Bëhet? Po du shkatroj njerëzimin këshumë? Ku do t'i hargjoj 900 euro këta? Ta s'par, po, s'na, e rëdhën ata, ku t'i qojmë 400, me ndo po, përshin. Po, këtë po them pra. 900, po e të mersh. Po dhe kjo është katroj shtetin fare kështu. Ba, mos i lumë të roka i shumë njerëzit. Po njerëz, dhe gjoni. Po, quna, quna. Mos ja jep një botë. Largojë ta, që u bëhet deti kos këtu, ma. Qarë? Janë shuar që ditë duan një kameraman këtu. Po, mandi, iki ata, mandi, të lutem. Ik, në datën, kur fillon, ma, kur rritën pagat? Po, në 2024. 2024, o, quna. 2024, një tani. Tani pritë se kemi një prillin për para. Janë zgjedhjet lokale për para. Të mbaron një rëndi një vapë e madhe edhe... E, po gjitha këto nuk besoj se bëhen në kontekstin e fushatës elektorale. Absolutisht e dëgjove shumir, nuk e than atë konotacione. Po si, e tha. A e bolë që të gëzojt popullit. E, o, Jeffrey. Ha? Më falure. E, më qarkëm. O, mandi do më falësh prapë, babi, orë babi. Po rrje më mos jatë të të marë. Mos jatë të marë. Ti pak e keme. Arë babi. Ha. Po Gjefri. Gjefo që e kështë e thëndë. Êshtë e vërtet që do të japi 50.000 lek bonus të tyre pensionistëve. Se po më thot, babi ka da njëftim, thot që 50.000 lek bonus. Po jo, mos e nga tërë, është aji viti 3, thot që se morë. Êshtë aji viti 3 që se morë, babi. Që s'kishte gjela. S'kishte gjela. E tashi do... Ja, ja. Do e meni tani. Janë gjela të rritë. Janë gjela të rritë që dalin tani në prilë, maj gjelit mos jë ndaj. Këshur? Mi, pa me rakë, pa me rakë. Po pëse ato që dashonës të dalin?
Ah, si ishin bonus? Pa, si bonus... Pa falim ondje, po është hapur fjale që do marrin bonus pensionistët. Në vend të gëzohesh që arriti kësa dite Xhaxhina Vruzi... Pa mirë, mirë, nuk ta se isa shumë e fjale, po ja dash vetëm 50.000 lekë, thotë mos janë bonus ato. Edhe unë, batime do vetë t'ja e thë. Do jarisin të gjithë pensionistë 50.000 lekë, do jabi bonus? Bonus, pa pensioni a ju që e shumë. E po së është fushat atëre, jepe mondi, mondi, jepe si e ka dhenë. Po ka që rëndësishme, jemi sot në kushtet kur mund t'ju themi edhe pensionistëve se zotimin për të shpërndar në radhë par drejt tyre taksën e jashtëzakonshme që vum mbi eksportuesit e mëdhenj të energjisë do ta mbajmë sikundër e thash dhe më parë, por sot nuk kemi vetëm zotimin e përgjithshëm, por kemi edhe informimin konkret se për pensionistët do të ketë 50.000 lekë, 5.000 lekë të reja ose 50.000 lekë që do të shkojnë në drejtim të tyre bashkë me pensionet që do të marrin herën e ardhshme. A, e në ardhshme, vitin tjetër? Po, jo më herën e ardhshme, morën të marrë si tash. Po. Në të prillit do marrin edhe do marrin do marrin do janë muaj për muaj ky bonusi 50.000 lekë apo jo vetëm po vetëm një herë bonin në mbar babi vetëm një është një herë pse ata aq pleqan ha do t'ju jap më 50 po do t'u heq dritat e kupton si do ditë se këto lekë ta do t'i nxjerrim nga dritat nga energjia eksportuesit të energjisë morë burit eksportuesit jo importuesit jo jo se do lekë ta në rusi jo ato që shiten ku shiten janë para ato por për ka hapur thesin keq fare burit hapë të vonë do vinte kjo ditë ça ka mo ça ka I don't know ça ke mundi ça ke mo që ça edhe ç'është ky entuziazmi yt i shpifur morë vërtet ande rofte dirama ai mundi. Por është dirë sa jonë, o mundi. Më shtruar, pëse me ndonë se përna e për lekë në gjepi e dirama. Po prodhoj energji unë me të burë. Me atë gigant financiar që ka aty atë kokën e financave, me tigrin e Aziz, Ben Ametaj, në aji logarit gjerat. Qare? Prodhojmë ne energji që fitur, qarë kam? E pas ka heqër fare këtë Ben Ametaj? Si ka heqër? Nuk e pjetë pra zjema? Ametaj... Jo se pyet, ata se pyet e pjes... ndanë qelësa prapë kjo. Po jo, për nuk i ndanë e Ametaj. Asi ndanë, a di, vajti kontrol, vajtë për atë disa kosh. Edhe bënë ca budal, di që, oj, dirama, do në basër pushtetë me këto që bënë. Qaja gjeti, ma, që kemë arvete të tjetëri, qaja janë 3-4 vila, ma. Qaja janë 3-4 vila, 3-4 furriqe. Eq. Je i pako gjë lekë. Veni kontroli, kontroluan vilat ati të shkërë. Dhe... Edhe për mua bëri shumë mirë vajti e direkt e hodhi që shenë në prokurorinë në gjykatë. Edhe... Si? Pas ka këtyrë përgjigje... Për ati Ahmeta? Qa? Me jo, e që... Qa përgjigje dhe këtë? Negative, thotë. Apeli i posaçëm rrëzoi ankimimin e ish numrit 2 të qeverisë Arben Ahmetaj ndaj strukturës së posaçme antikorrupsion, lidhur me kontrollet e ushtruara në shtëpitë e partneres dhe ish bashkëshortes së tij. Sekuestroja preventive ndaj dy ndërtesave u bë një javë më parë në kuadër të hetimeve që SPA ka nisur ndaj Ahmetaj, në akuz për 4 vepra të rënda penale, gjatë kohës që ai ka shërbyer si zëvendës kryeministër. Ai akuzohet për shpërdorim detyre, korrupsioni funksionarëve të lartë shtetëror, përfitimi pa lishëm i interesave dhe pastrim i produkteve të veprës penale. Që akuza janë këto, Gjefri? Akuza janë këto, Gjefri? Mirë me kapen mas... Që ato buda dhikje më qajve me mere një kotë, që ato kësh aty e ri... Shikojnë qime në syte Bename, nuk shikojnë traut. Shikojnë qime në syte traut. A, po jo, o, spaku, meru me gjera të rëndësishme, leri këto, qa disu të anë, tisa vile ke? Që unë i kam që strehojmë, jo se kam këshu... Po, sa ke kryesisht? Sa mba? Po, 4 tërë sekës. 4, 5 tërë sekës, po. 2. Edhe unë që kam 7 vile, edhe... Qa të më toni? Si jam i pasur? Me qa i kam bërë legët? Raf njëri në bilardo për ditë. Sot ja mori një dhomë në kuzhinë. Nuk merë me thashe theme, unë e pas ka dëgjuar dhe dirama. Edhe kishtë të tëri, së merë me thashe theme, a më thotë.
Do të merrem me paga dhe me ekonomi. Ky s'mendon, ky vetëm për Shqipërinë mendon burrë. Ky buçar burrë. Po, çfarë? Po pak qef ka njeriu burrë vet. Ku di ç'është qefja? Ku është koha për qef? Jo, s'është tani është koha për punë. Nga un do dëgjoni, mësoni të dëgjoni pagat, ekonomia. Mirëqenia e njerëzve, dhe transformimi i përgjithshëm dhe modernizimi i vendit tonë. Kurse këto pastaj tash e theme të katundit tonë politik dhe mediatik, i kemi bërë bashkë për shumë vite, unë nuk kam as dëshirë, as energji, as nevojë, dhe mbi të gjitha, as kohë për të marrë me këto. Dhe një pyetje tjetër. Numri 2 qeverisë tuaj tashmë po hetohet nga SPAK. Kjo është pjesë e këtyre tash e theme. A do merrni vendim politik, zoti Rama? Ai të thot, jo, kjo prapë, edhe një pyetje tjetër. Ta i keni këto pyetje, jo, qa gazetar jeni ju me? Ben me pyetje... Mondi ma merat gazetaren... 6 muaj, dhe më le 6 muaj, si shë ben... Pse 6 muaj, një vit, e këma ma largo fare nga mikroponi. Ja, jo, nuk do pjosi më. E i ta tha, lëni duart, distanca sociale... Po dhe mundu, jo, edhe mundu mos i laj, mos i kërë të noti. Dhe distancën me... Tha, i kënë mua do të gjoni vetëm pagat, ekonomi. Mirqenje. Ishin 3 këshilla gjatë pandemisë, po, janë 3 këshilla. Çfarë do të them? Do më thuash mua ti do t'i thuash Ramës si je? Pagat, thënë ai përgjigje. Çka ke bërë në një gjë? Mirqenje. Po si do i vej muhabetit? Ekonomia, njeri që mendon atë. Ele ai tere pastaj u mërzita me atë mikun tonë Mislim Orrizin. Mislim mërzita keq fare. Jo, ja, jo. Ja. U mërzita dhe nuk do t'i flas. Mislim. Fol edhe një herë kështu për Edi Ramën, unë nuk të flas më. Çe për Edin foli? Për Edi Ramën, që i kanë ngjecë se dëgjove ti? Jo. Mislim. Ja, jo, dëgjoj pastaj ta kërcënojmë çik. Që po i han dardha maskurrizit e ky nuk ngjokat për typmen, ha? Do t'i ngjoj kur shkoj në një me gojë të fortë, ta kapi, ta kafshojnë rënë qafës. Ja, ja, Ameta është. Ja ka hap gojën e ka gati. Gati, s'po bëzon më kë. Ka mbyll vesh me pamuk që mos ngjoj më të për typme dardhash. Ameta deklaroi tek Blendi Fevziu që nuk kam pak, kam qenë shumë i vogël në atë qeverinë e madhe që të lëvizja dhe të bëja 10 VKM për 2 orë, mrena natës. Dhe Rama ka aq halca, po ta shihni ju, ka fillu të negocioj me Ametën, ku është më aq agresiv sa. I ka ngjesh Ameta si karamele në fyt, e thot, bo, do mori dhe mu si kof pusi me vete. Mëslim, të kam mikë, po të kërcenoj. Mëslim. Kërcenoj e Gjefri, sërdita jote. Ha, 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 kam qenë shumë i vogël në këtë qeveri të madhe. E pra të më thonë që ka firmuar suaj tjetër më lart. E bra. E ha ai. I madhe. Predina. E o. E di se ma heq trurin me këtë naivitetin të Gjefri. A, nuk bën njeriu tumbas është rruan kështu. Edhe po të rifesh, ne jemi shok. Sorry. Nuk të bën njeriu kështu, të vlasësh. Sorry. Thua që të kesë. E kod kam bërë gjithë ato para. Bëri ministri Jenkas për atë. Ai tani ndaj. Tani të vesh në mulli të ngreshtesin, të ngelet çik miell në kurriz. Ja. Po të ngelet e mirë, është hunda të ndërton një vil. Ore, këtë të marrë që shto se do t'i themi një fjalë. E shoh çfarë thotë? Hm. Makari thot të kisha unë një vil thot. Po ti kush je ti të kesh një vilë? Po që të vilën mërë ti? Po ato pushon e imi, ha? Ngur dhe? 10 me 15 e kam unë, 15 e mere. 10 të ky? 10 në mua dhe për të ngrenë... 10 ditë, a ma e më se në bërë nga në. 10 ditë në mu. A, bërë, Gjefri, të lutem vetëm më njëse të bëjë si shtë të goni. Do marrë shqit të ganë. Kam me njëzët e mija. Orë do më dëgjosh mua. Do të dëgjosh shumë. Hidi vajnë. Mm. Do marrësh dy feta tolla nga i djathi, si quhet ajo që vendoset për proshut, ai djathi. Direkt do t'i vendosësh atje në vaj, do marrësh 4 kokra veza reas, nga këto të zogzave reas, do të marrësh 2 thyesh, pastaj siç është aty me fjalë do vendosësh 2 nga ato buk toste, fap mbi të, kupton? Vendos në një krah prica kasarveca, në një krah ca domate, palosi bashk, primë thik, janë 2, nuk di çfarë mëngjesi, shoqëruar edhe me vudiaja. Dhe me vudiaja. Po çfarë? Or Jeffrey, çfarë mëngjesi? Çfarë mëngjesi? Çfarë do të them? Sepse zogzat e reja se ushqen me ushqim natyral të pasuruar me vitamina, proteina dhe minerale. Ato përtithin vlerat ushqyese maksimalisht dhe më shpejt se një pul. Prandaj po të them që është vezareas, se ka diellin brenda Jeffrey. Po.
po që kalon në 200 filtra nuk edhe. Mondi, publicitet edhe. Edhe pasaj, edhe më qep. Pasaj, hajde edhe. Ishtë ajo që dini, pritni, kush na erdi, general Rapu Xhaferi, që ka qenë atëre indjeri, kupton, me fjatë. Se ma thamë mirë atëre mua, kërë da... Ta shë, ku e mbështet filozofinë edhe? Ta... E, po se them dhëtë. Jo, sa të këtë ujo që anë, që ta... E, që së mbarojnë ku. Ta dhe atë tjetër nuk i njanë, dhe shkri popullë, ta... E, nese, po ama... Turp Edi Ramës, që imiton dhe merë përsipër ato virtyte që ka doktori. Djell në Shqipëri ka qenë doktori dhe është doktori. Bravo. Djell. Më të mirat i merë... E pa, del këta një dhe thot që djellin në Tiranë, djellin në Shqipëri do t'i api vetes atributet e djellit. Jo Edi Rama, nuk e djell ti. Se po t'ishe djell, se më se e të më abete pa. Djell i vajti në Koçovë. Doktori në Koçovë, vajti djell i tha e Lefter Maliqi. Lefter, ja. Ade Lefter. Unë duat jo shikoj në sy dhe të bëjmë ndryshimin në datën 14 maj në mënyrë që këtë diell që na i solli sot dhe këtë gëzim, këtë are, këtë fest që na i solli lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha, ne ta çojmë, ta përçojmë mëtej, ta batakshin. Këta adepsës do bëjnë të pamundrun, të premten dhe të shtunën për të ndarë lek, për presion e manipulim. Se jam këtu, unë jam këtu për t'ju premtuar ju, për t'i thënë liderit historik Partisë Demokratike Sali Berisha, që ju do të vini shumë shpejt. Ju, zoti Berisha, do të vini kur t'keni ditë lindjen, për t'a bëjë ftesën publike në 15 tetor, dhe do t'i inauguroni dy investime që unë kam qarë me lotë. Rrugën e Vilagoshtit, edhe urën e Bardhej. Qo të ikim të... Datën 15 tetor, po se kanë 16 tetor doktori Ditlinën. Po 16 jetë nga tronë me atë edhe leatër. E në 17 e fajë. O, mos i bashkon të tre dhe i bënë 16. Kush i kanë shumë? Në gëllirë. Ha? 16 e në 15. Po si ka mund, si ka ndikë. Po zogu kur e ka 14? Dionë avë në tetor e shumë. Bani, gëtë gjëmë mua, Gjefri. E zëmë për një moment se ty po të vendosim kandidaturën në Kolonjë, po e heqim Erion Isajn. Po jo, mas. Ta zëmë, ta zëmë. Po ta zëmë, or ta zëmë. Se më duke si urmë dhe urdo. Po ta zëmë, or ta zëmë. Zëmë. Qoj unë ty kërëtarë bërshinë në Kolonjë. E për më smarë. Unë më mirë të qoj një Elbasan në Kolonjë. Kështë e ti, s'keti këllë që për Kolonjë. Ti atë e Kolonjë në manë me sy. Si manë me sy, Gjefri? Si manë me sy Kolonjë ti? Udra. Ja si manë pushteti. Edhe. Do më thua tani rjesëm disa fshatat Kolonjës ti për shumë. 75 janë. Të lutem ti më thuaj 10. Po i duaj zes. Po, jepi ritëm pa frym. Qaf zes, Borov, Barmash, Gërmënj, Starje, Reov, Selenic, Selenic e Pishës, Qinam, Mollas. Të ishte kjo? Qinam. E lere, nuk... E 10-a ishte kjo? E 10-e që ti e di se si. Si e 10-a? E 10-a është në numërim. Nuk thuaj në kështu. Si thuaj? Nuk thuaj në kështu. Dhe gjo Lefter Maliqin dhe pse dhe mund që Lefteri halal për Kuçovën. Shiko sa bukur të e më fshatë. Më shikoj, shikoj, dëgjoj. Më dëgjoj një më mëndje. Gjëm Draka, Belesova, Lumasi, Lumasi, Pashtaj, Bardaj, Shegjës, Kregës, Koridës, Velagosht, Perondi, Magjat, Postoblok, Tapi, Ferën Partizani, Gorej, Frashër, Driz, Gjeg, Kozare, Avaleas, Theras, Fjaniman, Demolar, Vlashuk, dhe Sanç Kozare dhe Zdrav. Ladja një maj, një me shkurti. Tafi Skendo, Lukan Prifti. Vidhët, të gjitha këto, do të kthehen në kantinë ndërtimi. Kantinë ndërtimi. Do të blien me lek tuaja. Do blien me lek të tuaja. Do të blien mbi 13 mjete që muajnë e parë. 3 fadroma, 3 kamion, 1 grel, makinë shkarkuse, makinë pastrimi, makinë lartë, 2 mikrobus të linjës Kozare Lumas me 50% kosto dhe 50% falas. Lefter Maliqi, çfarë thotë e banalitet? Bravo, bravo. Po vetë, së duhe? Mondi, njëfto gazetarët e fejkofit, nga 15 maj fillojnë punë Kuçovë. Pa ama edhe doktori, kur ka qenë kohë e doktorit,
O, çfarë vitesh kanë qenë ato, bra. O, që qefi madhë, e, që nuk ize në goj, jo, po në theshtat, ajo, po budhaqe, në theshtat e bënë komunistët. E, gëllat me përdojnë, në tani, e. Më tha, Luli, thua e këta, tha. Doktor, unë jam kundra të e, jam e Lull bashkë, po, ato që ke bërë, e ke bërë. Edhe që ky është shteti më i vjedhur në Europë. E, kam bërë namin, dëgjoj, doktori. Dhe jemi sot qytetarët më të vjedhur të Europës dhe ndër më të vjedhurit në botë. Kreu i bashkisë në Tiranë dele u thot qytetarëve se kanë mbjellur 1 milion pemë. Mendon se ata han bar dhe nuk janë qytetarë. Dizot thot 1 milion pemë apo jo? 1 milion pemë do të thot 600 hektar pyll. Do të thot 10 herë parku i madh i liçenit. 10. Po pse ja u thot? Se vjedh me fidanet, po një fidan si kur 10 euro të kushtoj, ka 10 të pakten, 9 milion euro. Rëf popli Kuçovës, rëf Shqipëria, shumë. Qa thua mundi? Ishte idiotësi kjo që tha doktori? Të premë të tashmi. Si, jo, se quen mbjellje, pëmë është quen dhe ato që pikturon e dirama, pëmë në vizatim. A i ka vërnë në vizatim. Por ja putë kotë doktori, o doktor, po pëse duan 600 hektarë, mo? Sa fletore vizatimi duhen për 1 milion? Nja më këto fleta që... Po s'ka nevoj pëse duhet mbillen pa tjetër në tokë. Takat vizatimi dhe njitë atë në murë, këtu janë 100 pëmë. Dhe këtu ja lezon dhe renjen, bërë një vizë. Po, është arritje, që ati sotatë. Po gjithë e si, unë falenderoj atë qytetarin e 1 milion, që ka mbillë pëmë në 1 milion. Qa ka? E ka vizatuar? Po atë e ka vizatuar? Wow! Qa ka bërë? Qytetari që ka shurë të 1 milion të në Zhedirama, thotë. Ka vizatuar pëmën e fundit. 1 milion. Edhe ka vënë në zyrë. E rion shtota, shi po të duash. O, Gjefri, po, kjo që vizatohet, u hitet? Po nevoj kjo me syrë, si që kontrolloj unë. Nuk thajt, po shumë po të vendosës që vejnë pleqë të bëjnë në poshtë urës. Do rethohet kjo goni, dhe zhe beçan. Se mi zbërë me gartë kjo. Mondi, i thuaj e diramës, gjitha pëmën që kam bjellë për Romelin në vizatim, t'i bëj me gardë, që mos i dëmtojnë dhe edhe fëmive. Mund t'u ju në një insekt, por... Mirë, insektu prajë dhe. Shku që unë them që këj lajmë do të shoqërot me i publicitet. Dojnë publicitet. Se ikën lalieri në 14 maj, ma do pjellet me gjithë pëmën, ha? Sa të bëndhe në një... E, normalë, hajtë mundi. Do më thuash një mendim, opinion të ndim për mediat. Në gjithë këtë katrahur që jetojmë në media, ne në prinsi, jemi bashkë fajtor, apo vetëm lapim, se thuhet që vëmë edhe gjoba. Më lirë të përqendrojmë në trinomin tim që do të mudhëgjë deri në 2050. Që e në? Pagat, mirëqenje, ekonomi. Qa thua? Të tjerat. Pse këtë ti? Në temu në gjefrisie, që të më thuash ti? Mirëqenje. Mirëqenje? Jam mirëdom, mirëqenje. Ose pse... Yusuf Akipi ka bërë një vlerësim për mediat dhe thot që mediat janë si ato të dashit të varura. U që edhe e ndikë vdhejnë pra se mos i bje. Në ikre, që e në do të varurat e dashit? Asme alu do për koqet. E ma e që në bërë. Topet do topet koqet. Po ku duve të mërë? Ma thuaj në mërë figurative drejqë e mori ma. Ato të dashit idhen sa ndek dhej. Dhe delë pra kujton se do t'i bjen dhe... Dhe qëllimisht dashi i tunë ato që ti meren mund delë prës. To. Me të kulipin. A ju e të majtë asë delë pra i këmë një. Se dini asë këtë nga praza të këndërve të... Po s'ka këta kanë mundje në ekonomi, ekonomi... A, ju ekonomi, po da... Jepe, jepe, mundi... Si e tha, dhe jepe, dhe jepe, se mos se aludoj. Se ka vdekur, unë kam punuar në gazetën e ti shumë i dhe në parë. Njerë... I folla unë për pavarësin që kishe filluar për medjen, për gazetet, për këto, dhe a i tha, e dëgjoj komplet të versionin tim që ndodhë dhe me. Edhe i dhe psa, nuk e ke keqë, ti tha, po i dhe shumë pësë. Të pavarëva duke në të gjitha gjera, ti ke parë, tha, ato të dashit, poshtë, më nëra si tunden, tha, duke në falet pavarëva. Po po të ullësh kokën poshtë, tha, diku varen. Ti qatë në një mike? Faktikisht. Ma justë.
Stasa duhet të ulesh, se ka dash e dash o ti. Ka dhe dash e jashtë ikon që në kembo, ylli. Ke nevoj të përgullesh fare. Qëfar bëra unë pas tyre të dashit? Mos. Në shmanë në qafë, isha la s'ke dërguar sonin. E dërgova. Jo, e bëni, për ti në pas ke... Mediat në Shqipëri, a shitan dhe blien dhe sa besim keni dhe pavarësia e tyre? Kjo është pyetësia. Ja, vetëm gjyroset nga sistemi dhe nga pushteti që është në fuqi. Sa mund të kushtojë një media? Ka një çmim? $9 milion për pushat për 4 muaj. Ja vle. Pa plumb. Ka të pavarur, pavarur, sidomos në këto shtetet e huaja edhe s'ka barazi. Jo këtu ne jemi monizëm aku. Shitan dhe blien mediat këtu. Kush ka parë, dhe kush nuk ka. Pra me pak fjalë leku, blen gjithçka. Gjithë po. Gjithë që jetë. Edhe kur mendon që media shitet ose blihet, që është pushteti 4-t? Fjale e lirë? Qa fjale e lirë, për ju nuk bëjë presionën, për... Jo ty personalisht, për gjithët. Blihen shitet mediat? Po, po shitën blihen mediat. Shitën, ha? Po se bën që di, nuk ka që di kjo. Ne e dim se ka hitë djelëzija prej vitesh. Ne e kemi parë, e kemi përjetu. Sot ka abuzim, për qa? Sepse, si pas interesave, gjepi është i pari, primari. Edhe njerëzit janë të shpejt, tak, tak, në sekund. Ndoshta, kur prishën ndoshta interesat, plas dhe luftë, në një farë mënyrë, ha? Se nuk i din ti këto punë, vjen keq, ti e idealizuar, ti edhe moshën të kuptosh. Duhet të jemi original. Sigurisht që nuk është e lirë, sepse përderisa media, folësit, kushdo që është aty në ekran, fletë si pas oreksit të tjerëve, sepse mua kështu më tingëllon në vesh edhe në sy, kur e shikoj, do të thotë pra që nuk është e lirë, kundërsa kur je e lirë, do të thotë që ti fletë atë që duam ne. Jemi në fajtor të gjithë shka, jo shok. Blien apo shiten, si e gjukoni? Atë të shprejmë me poezi, kështu e kam më kanajsi. Dakor. Nëse media shitet e blijet dhe pushteti blihet me para, ah, o zot, fali, o shi që bi o drit që shkëlqen, edhe i det i blertë, i dashur që njërësit pushojnë në qëtësi në atë brekë. Si gjukoni? Rallë gjenë, nuk shiten e nuk blien. Blien shiten medjet këtu? Kam fotë dur, kam fotë se të mund Sali Berisha. E kuptava. Ka qenë shtypi komplet në favor Sali, ti shime të shi, që atë diskutove. Unë jetoj në Itali, kam 30 vjetë dhe unë bëja bi. Si janë medjet në Itali? Dijon, të tërgoj me kese e këji. Kam dy qunë, kam i qunë, qunin e vokur 30 vjetë. Edhe më tha që shikoj se po do vi me 4 çunë nga 4 italianë dhe janë shokë fëminie, janë rritë atje. Me kuptoj. Ka vaj 2 vjeqe e atje, është bërë 30. Edhe na gjenë në një hotel, erë në ata italianët, gjenë një hotel këtu. Ke Brugë e Barikade. Edhe një dit, njeri, skuzë mi tha se ka marruar diçka, tha, ka marruar vajti këtë dhoma sipe, se se cili kisha dhomën e vetë. Skuzë mi angi. Edhe unë tash i poshqipja televizor, poshqipim televizor, ishe televizor e amur, Edi Hajduti, Rama, shteti kështu, shteti e shumë, ja bërë italianit, qa thot, qa po thot? Qa po thot? Po thot të kë Edi Rama, tha, kriminisi, është kriminel, tha, është kë shqiptari janë ata, tha. E, i thashe, po s'ka mund si, dhe ne në Italia, dhe kemi problem mahjën, dhe. Kritikojmë, dhe, dhe në një nivel, dhe, më poshë nuk shkojmë se së le ligi, dhe. E, këtë ka. Dhe kriminisë kriminel, dhe, Gjibrisë, ja, nuk janë shqiptar këta, dhe. Ka mediat e lirë në Shqipëri? Ka p***e shemësh. E, këpëte. Mreju, dhe, dhe, lijen shqitën mediat këtu? Po, mediat e politikën, dhe janë një mund gjitha, dhe. Po, të dali televizor kjo? Po, të gjadali e rrëni mund gjithë me medje me politikë. Urdo, po se shë pavarur medje. Më falë. Urdo. Po jo, vla, s'kishim pun me të tuat. Qërë të? Dash i portieri. Ju t'gjova për ato të mija, qa doni që i shkore? Po, shkona të konotacion. Dash i, ke kuptuar, kej dash i. Të dash i... Të ko pes, dele, beheheheh, jo të tuat, më tuat... Ti kishe ti të dëvarësh... Ti kishe ti të dëvarësh i në dashi... Sa e bukur ishte kjo e mërkura, fantastike. E qëfar do një tjetë atë të ndëruar miqë? Vetëm ato të dashi të skuqyra. Edhe shpëtoni njëre mirë, nga unë, dhe...
Agroni, një mbrëmje të bukur, shëndet, edhe po buzëqeshet e në qik, prap mirë. Ju duam shumë dhe miru pafshim nesër. Çdo gjë e bukur, nga unë Agroni dhe shoku im Gjefri. Natën e mirë dhe miru pafshim.